palë do të kisha ndarë në dy grupe ndoshta. Turqia vepron në një linjë të vetën, pra me qëllimet e soja neo-osmane dhe ata nuk i fshefin fare, ndërsa çështja e islamit politik, unë e shpjegova në disa pika pra gjenezën e tij, pra vjen nga këto shtete dhe vjen dhe nga vllazëria muslimane pra përmes organizatave të ndryshme. Tani ato organizata janë dhe në Evropë, që nga vitin 1994 i kemë në Zvicër, në Gjermani e kudo që janë. Pra qëllimi i atyre organizatave bëmirëse pra jo humanitare është përfitimi i klientelës së tyre. Pra janë organizata që pastaj edhe atje ku bëjnë mirë pra i dërgojnë njerëz të tyre, pra njerëz të cilët janë të përgatitur si misionar. Pra thjesht nëse do të ketë të minoriteteve tjera ose jo muslimane, ku ta di unë popullat, nuk është se ndihmojnë ata shumë. Do të ndihmonin vetëm në rast se ajo ndihmë do të çonte në realizimin e aspiratave të tyre ose do të kontribonte në qëllimet e tyre. Saksisht nuk e di për Shqipëri, por e di që në Kosovë dhe në Maqedoni, absolutisht përmes misionarëve të tyre dhe përmes formave të ndryshme të predikimit, salafist dhe formave tjera të predikimit, në Kosovë dhe në Maqedoni, por tani duket në Shqipëri, ata janë plotësisht prezent dhe që një kohë gjatë janë prezent. Kjo është dëshmuar dhe me luftën e ISIS-it, pra nga Kosova kishëm pjesëmarrës më shumë për kokë banore më shumë se gjitha viset tjera. Kem investime të jashtëzakonshme të shqiptarëve në perëndim, në Zvicër, bie fjalë ndërtimi i xhamiave, krijimi i klientelës së tyre, kyçja e tyre në organizata salafiste e tjera tjera. A paraqet direkt ndonjë sulm të madh nga këto vende për shqiptarët, sigurisht nuk është në atë pozitë as Irani dhe as shtetet arabe, pra që drejt për drejt të kenë ndikim agresiv në vendet tona, por sigurisht që përgatitja e terrenit pra në afat gjatë e këtyre grupeve islamiste dhe politike, pra është një shqetësim jashtëzakonisht e madh për funksionimin e demokracisë dhe për funksionimin e kombit në përgjithësi dhe në përgjithësi për funksionimin e shtetit. Unë nuk di ndonjë rast në botë kudo që këto grupe islamiste janë formuar në vende të tjera të botës, nuk di ndonjë rast në botë që ka shpëtuar ai vend pa luftë. Ose spaku pa luftë qytetare. Unë jam shumë i bindur në këtë çështje, sepse herdo kur do, nëse këto fillojnë të zhvillohen dhe matutje që edhe në Kosovë mund të ketë luftë qytetare. Sepse këto nuk njohin asgjë përveç umasë të tyre, kombit të tyre. Pra në fe nuk ka ajo çështja se jo je shqiptar, nuk ka vetëm një komb dhe sipas asaj të kodit, kombi i umasë të tyre është kombi islamik. Pra islami politik mandej islamin edhe si komb e cilëson. Pra jo vetëm si në nështrim ndaj Zotit, po në kontekstin politik. Kështu që rreziku është jashtëzakonisht i madh. I kemi prezent kudo që janë, i kemi prezent në universitete, i kemi prezent në polici, i kemi prezent në ushtri, i kemi prezent në përgjithësi në jetën publike dhe të them edhe një gjë tani. Dhe të them edhe një gjë tjetër, pra. Yusuf Al-Kavadari ka qenë një predikuesi jashtëzakonshëm në televizionin e Al Jazeerës dhe si them një predikues dhe i vllazërisë muslimane në përgjithësi. Ai në vitin 2000 pra ku mbi 100.000 pjesëtar të vllazërisë muslimane në Francë, pra në Paris, kishin marrë tubimin e tyre, kishte deklaruar Asokova dhe shumë herë pastaj, pra shfrytëzoni ligjet e shteteve demokratike. Futnu në mesin e tyre, në partitë e tyre që janë më të afërta me ne. Formoni parti të reja që kanë karakter tonin. Pra,
jo gjithsesi nga ana e shariatit, por që paraqiten si demokratike, shfrytëzojnë ligjet demokratike për që të involvohen. Pra është një farë para përgatitje e terrenit të përhapjes së islamit dhe në Evropë, pra krijimi i këtyre avangardave. Ne i kemi sot dhe mbrana partive shqiptare njerëz të tillë të involvuar që mbrojnë këto vlera dhe që haptas pra predikojnë këtë mënyrë. Thjesht kemi edhe emra të ri të partive që absolutisht janë shumë i bindur që nuk e shfaqen fytyrën e tyre të vërtet, por në prapavi janë parti misionare dhe që rrënjët i kanë nga koncepti i vllazërisë muslimane. Dua them që ata janë prezent kudo në shoqërinë tonë. Ata janë prezent në familjet tona, ata janë prezent në institucionet tona, ata janë prezent në vetë shtetin tonë. Tani, sigurisht që këtu mund të ketë konfrontime nga intelektualet, nga religionet tjera, dhe kjo nuk na çon askundi si shqiptar, por unë do të kisha thirrë shtetin, në këtë rast dy shtetet tona shqiptare, që të reagojnë dhe intelektualet në përgjithësi, që të zgjohen nga gjumi, sa më shpejt që është e mundur, të trajtojnë këto tema pak më me seriozitet, të mojnë seminare të ndryshme mbi këto çështje nëpër shkolla dhe nëpër institucione vitale të rinia. Mandej kisha thirrë Shqipërinë që të tërhiqet nga Liga Arabe. Unë kisha bërë se Kosova nuk do duhet fare derisa të zgjidhen këto probleme. Pra, unë kisha bërë thirrje shtetit shqiptar që në raport me gjendjen mbrana vendit dhe në raport me sjelljet e këtyre organizatave, qoftë të regjistruara apo të paregjistruara islamike, të pezulloj për një kohë të shkurtër çështjen e prezencës në Ligën Arabe së mbrana këtyre shteteve, pra pikërisht janë pjesëtarë dhe të vllazërisë muslimane, të cilat pastaj kanalet zyrtare po i shfrytëzojnë jashtëzakonisht mirë për të futur në vendet tona dhe për të manipuluar në vendet tona. Pra ky është rrezik shumë i madh dhe këtë rrezik fatkeqësisht po e vrejmë çdo ditë dhe në familjet tona.